Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim për 90 minuta në Selim Blu me aleatët e tij. Takimi i Bashës me aleatët opozitar vjen një ditë pas letrës së parë të dërguar nga kryeministri Rama, i cili ka kërkuar uljen e tryezën e dialogut. Në mbyllje të takimit, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi deklaroi se protesta 25 maj do të jetë më e madhe që opozita ka mbajtur dhe më e qëndrueshmja. Shihemi të shtunën në protestën më të madhe që ka parë ndonjëherë Shqipëria. Do jetë protestë me arsim apo protestë Mësohet se pjesë e diskutimeve me skrerëve të opozitës kanë qenë hapa që do të ndjekë në vijim koalicioni, ndërkohë që pak ditë na ndaj nga hapja zyrtare fushatës elektorale për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Kujtojmë se opozita e bashkuar ka deklaruar se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale, derisa kryeministri Rama të largohet nga kreu i ekzekutivit.